Mësoj pak sa të surprizoi rezultati i zgjedhjeve bashkiake në Shqipëri. Cilit surprizoi më shumë se? Me shumicën e atyre që kam zhvilluar biseda sot thonë që janë habitur nga Shkodra, por nuk besoj që me ty ka ndodhur e njëjta gjë. Shiko, edhe në biseda para shumë javësh bashkë që i kemi posë në studio, por edhe në studio të Top Channel-it, kam thonë që do të ketë surprizat jashtë zakonshme për opozitën Shqipëri, jo për mua dhe jo për kraun socialist. E para sepse në studio kam prognozu dy qytete që kam qenë 1.000.000% i bindur, që do të fitoj krahu, mos them socialist, por krahu i PS-s, sepse në Shqipëri nuk ka as të djathtë, as të majtë, dhe ka qenë bajagi guxim me vu bast për punën e Shkodrës. Unë, Sidorela, si analist, nuk i krijoj opinionet e mia në përdarka dreka me politikan qoftë të majtë, të djathtë, para ose mbrapa. Por si? Por unë rri shumë me qytetarë të thjeshtë, çdo ditë lëvizin në rrugët e Shqipërisë, kam qenë disa ditë në Shkodër dhe kam dëgjuat shkodranin e thjeshtë se çfarë mendon për udhëheqjen lokale. Do thotë Shkodra ishte lodhë dhe Shkodra e kuptoi më në fund që në Shqipëri nuk ekziston e djathta. Unë mund të them me përgjegjësi publike, morale, intelektuale, njerëzore, se sot humbi e majta ekstreme në Shqipërisë. Në Shqipëri kemi vetëm dy të majta. E majta socialiste që udhëhiqet nga Edi Rama dhe e majta ekstreme që është udhëhequr nga Ilir Meta dhe Sali Berisha. Dhe sot ka humbur e majta ekstreme për çfarë arsye? E para, nuk kam dëgjuar askënd në opinione ose në analiza në për studiot televizive që të thot të vërtetën e madhe pse humbi kaq keq e majta ekstreme në Shqipëri. Sepse këta në retorikën e tyre e hutu në elektoratin e vetë një herë duke eftu që Edi Rama të rëzohet me dhunë në për bulevardet, në për rrugët e Shqipërisë. Për protestat, thua, kuptova. Jo protesta, për mes revolucionit, për mes dhunës.